Mirëmëngjes. Sot dua ta nis me shqiptarët e Greqisë, me ata që janë regjistruar në zgjedhjet e 11 majit dhe që ende nuk e kanë dërguar zarfin. Ju lutem shumë, është shumë e rëndësishme çka do të vendosim në 11 maj. Është shumë e rëndësishme çka të gjithë së bashku do të mbjellim në 11 maj. Për të korrur më në fund atë që e presim prej dekadash dhe prej shekujsh. Afirmimin e përkatësisë tonë europiane dhe ndryshimin e statusit tonë si vend, si popull, si individ këtu në mes të Europës, ku me vendimin e 11 majit, me fuqinë e 11 majit, me mbylljen e negociatave për antarësinë në Bashkimin Evropian, ne nuk do të jemi më thjesht europian me zakon, po dhe europian me ligj. Nuk do të jemi më europian të huaj për Europën, por do të jemi europian të barabartë në Europë. Dhe pa diskutim që për 1001 arsye kjo vlen në nivelin kombëtar, vlen në nivelin lokal, vlen në nivelin familjar, vlen në nivelin personal. Me antarësimin në Bashkimin Evropian, ne do të kemi një Shqipëri të re. Dhe ne shqiptarët do të kemi një shtëpi të re. Shtëpinë e Europës së Bashkuar. Dhe për ju që jeni në Greqi, do të vi, si për të gjithë ne, po për ju, do të vi një pasaport e re. Pasaporta e qytetarit europian me liri, të drejta të barabarta, një pasaport kuqezi që do të jetë e barazlefshme për pasaportën bardhë dhe blu në shtetin fqinj me mik. Dhe vota për ata që janë regjistruar është një mund jashtëzakonisht i vogël, por ama është edhe një kontribut jashtëzakonisht i madh. Kështu që ju lutem, pavarësisht vështirësive që u krijuan me kompani e madhe globale DOL-ja, në ditë e para pati vështirësi, pati ngecje, tani janë shpërndar mbi 19% e zarfave. Në ishuj mbaron sot mundësia për të dërguar votën. Në Gadishull ka akoma disa ditë, por mos e lini për ditën e fundit. Hapeni zarfin, vini shënimin tek numri 5 dhe dërgoni mbrapa. Dërgoni mbrapa për 11 majin e Shqipërisë Evropiane. Okej? Në ndërkohë, sot jemi në symsyrin e parafundit përpara zgjedhjeve. Ditën e diel unë dhe ne po flas për veten, do ta qep gojën dhe të gjithë ju do të flisni. Populli shqiptar do të flas brenda dhe jashtë Shqipërisë. Ki mbet veç me turk e arab të ba takime të shumta. Zoti e baftë mirë, Martin Shqipe për gjoka. Ka mbet veç me turk e me arab, Martin. Nuk e di, po në datën 16 maj, javën tjetër, unë të ftoj ty të shikosh nga Tirana, nëse je jashtë shtetit, ose të vish në Tiranë nëse je në Shqipëri, dhe ta shohësh me kë kam mbetur në 16 maj, në sheshin Skënderbej. Aty, nën hijen e kalit
dhe të herojt tonë kombëtar do të vinë të gjithë udhëheqësit e kontinentit evropian. Jo të Bashkimit Evropian, të kontinentit evropian. Të gjithë do të jenë aty, në shehin Skënderbej. Okej? Nëse fitoni prap, nuk dua të shikoj asnjë koment që ankohen shqiptarët, sepse me sa duket duan vetëm të vuajnë dhe të largohen, ndërkohë ai që duhet të ikë je ti. Angela Kalemi. Angela, shqiptarët janë në drejtën e Zotit, edhe në të drejtën e të Zotit shtëpisë, të ankohen sa ta shohin të nevojshme. Shpreha e pakënaqësisë tregon se ka jo vetëm vend për më shumë, por ka edhe ambicie për më shumë. Unë jam vetë i pakënaqur. Jam shumë i pakënaqur në shumë gjëra dhe prandaj jam edhe shumë ambicioz për t'i bërë gjërat më mirë. Dhe pa diskutim që shqiptarët nuk duan vetëm të vuajnë, por shumica e shqiptarëve e sheh ndryshimin, sepse e prek ndryshimin, sepse jeton me ndryshimin dhe sepse ndjen në radh parë atë gjë shumë të madhe që ka ndodhur. Ka ndodhur diçka shumë e madhe, Angela, që nuk ka ardhur nga qielli, por ka ardhur si rezultat i përpjekjes dhe i mbështetjes së madhe të shqiptarëve për këtë përpjekje. Që është që shqiptarët sot nuk janë më njerëz që shihen si njerëz pa asnjë vlerë. Shqipëria sot nuk është më një vend që konsiderohet një vend pa asnjë vlerë. Ka ndodhur rivendosja e identitetit shqiptar në vendin që i takon jo më në sytë tanë, në sytë e njëri tjetrit, por edhe në sytë e të tjerëve, të fqinjve dhe të të gjithë të tjerëve. Nga një vend që nuk e besonte askush, nga një vend ku në vitet e fundit nuk vinte më askush, flas për udhëheqës të vendeve të tjera. Nga një vend që kishte ngelur në bisht në të gjitha proceset. Nga një vend që nuk gëzonte respekt, se vlerësim jo. Ne sot jemi një vend që respektohet, që vlerësohet dhe që besohet. Dhe sot jemi të ulur në tryezën e marrëveshjes madhe e krushqisë, po e quaj unë, me familjen e madhe dhe bashkuar europiane. E kupton, Angela? Kështu që shqiptarët janë shumë të qartë. Shumica dërmuese e tyre janë shumë të qartë. Pjesa tjetër ka nevojë të hapin syt. Dhe në atë pjesë hyn edhe ti. Ka nevojë të hapësh syt, të shohësh realitetin dhe patjetër të shikosh, të kritikosh ato që nuk shkojnë, pa diskutim nuk je as pak e detyruar të pëlqesh apo të aprovosh atë që them dhe bëj unë, por ama në asnjë mënyrë me kënetën, në asnjë mënyrë me hije të shkuarës, në asnjë mënyrë me një politikan të lashtë, të dëshpëruar, të pashpresë, që e marrin vërdallë për Shqipëri, për hallet personale të tij. Në asnjë mënyrë, sepse e thoshte bukur një komentator. Ne duhet kujdesemi ne për pleqt në atë fazë ku është edhe ai katrani me boj, e jo të kujdesen pleqt për ne. Dhe kjo është shumë e thjeshtë dhe shumë e drejtë për drejtë dhe shumë e qartë. Kuptove, Angela?
si uroni fitore, ju ka bloku trurin, mos ju ka drogu se jeni qorru, nuk shikoni realitetin, apo jeni të Europakit që jeni të plikuar me pislëqe. Sa keq. Natasha, Nanushi, Plaku, sa keq. Sa keq. Edhe është shumë interesant se si këta, se në ndërkohë jam bërë kurios të shoh se disa prej këtyre njerëzve që komentojnë çfarë bëjnë vetë, me çfarë merren, edhe një pjesë janë profile falso, disa tjerë janë real, por janë totalisht të zhytur në kënet, totalisht të dhënë mbas kënetës, totalisht të verbuar nga këneta. Cili realitet? Realitetin e prodhimit të përgjithshëm kombëtar, që e kishim më pak se 10 miliard dhe sot e kemi 25 e kusur miliard euro dhe do të çojmë 35 miliard në Shqipërinë 2030. Realitetin e pagave që pagën mesatare e kishim poshtë 300 e kusur euro, pagën mesatare të përgjithshme dhe sot e kemi 848 euro. Si realitet? Realitetin që kishim një borxh publik që na kishte ardhur si lak në fyt dhe rrezikonte të na zhyste poshtë, dhe sot e kemi normalizuar krejtësisht. Apo që i kishim kredite këqija 25% edhe ishin prag të kolapsit të sistemit bankar dhe sot i kemi 4%. Cili realitet? Cili? Është një realitet në ndryshim vazhdueshëm, është një realitet me probleme nuk diskutohet dhe prandaj jemi këtu dhe prandaj do ta marrim në mandatin e 4 se ka probleme për të adresuar. Por t'i thuash shumicës që ju ka bloku trurin, është e tmerrshme. Kur s'ke program dhe zhvillim, kështu e ban fushatën me tallava, jepi se ke gjetë budallej, ndoshta ky popull kështu e meriton. Fisnik, ky popull të jep ujë mbi shlugës, jo ty, po edhe mu. Kush nuk e merr seriozisht këtë popull? Kush e nënvlerëson këtë popull? Kush e konsideron këtë popull? Dele etj. Përfundon eksaktësisht siç ka përfunduar bufi i kënetës bashkë me të gjithë sojën dhe sorolopin e tij politik. Njësoj. A më kupton? Ky popull ka bërë një udhtim shumë gjatë për të ardhur deri këtu. I ka mbijetuar situatave dhe i ka mbijetuar furtunave të historisë në një mënyrë të hatashme. Një popull i vogël në një vend vogël që ka qenë target i politikave të fuqive të mëdha për t'u asimiluar komplet në kora të tjera, kuptohet, që ka rrezikuar të mbasi gjuhën, se dhe gjuhën u përpoqën t'ia merrnin, që ka rrezikuar të mbetet me një alfabet tjetër për tjetër, e pra i ka mbijetuar të gjitha dhe ka ardhur deri këtu. Sepse ky popull mbart brenda shpirtin evropian, pavarësisht se në pamje të jashtme mund të duket si të duash ti, por ama mbaret brenda shpirtin evropian. Kështu që ti thush ti populli që janë budallej, që votojnë për mua, është bësh eksaktësisht ato që bënin ata qyrykët e kënetës mediatike që kur shikonin sondazhet thoshin
që nga smurë populli, jo mos populli është aq i kthjellët, është aq në rregull, por shive veten fisnik dhe bëhu më fisnik kur flet për popullin tënd. Mendoni mirë për kë votoni se në pushtet kanë qenë të gjithë partitë e mëdha dhe nuk kanë bërë gjë për Shqipërinë. Pajzolin. Endritika. Shqipëria nuk është bërë si vend e fqinje apo një vend më të vogël si Shqipëria. Pajzolin. Shqipëria sot është në krye në shumë aspekte të këtij rajoni i dashur Endrit. Dhe Shqipëria sot është në krye edhe të procesit të bashkimit me Europën në këtë rajon i dashur Endrit. Dhe Europa nuk të afron edhe nuk bashkohet me ty nëse ti je kështu siç e përshkruan ti Shqipërinë. Kështu që mos u trëmb nga përparimi i Shqipërisë. Nuk duhet të vi keq që Shqipëria përparon. Nuk duhet ndihesh keq që Shqipëria ndryshon. Nuk duhet të ndihesh ngushtë që Shqipëria sot është ulur si e barabartë në tryezë me fuqitë e mëdha të Europës, se është vendi yt, siç është vendi im, dhe nuk ka rëndësi kush e bëri dhe si e bëri. Rëndësi ka që po bëhet. A më kupton? Pastaj do që ta bësh më mirë bujrum. Mendon se të tjerët e bëjnë mirë bujrum, vetëm jo kështu. Ik me nder dhe lër të rinj të japin kontributin, bolle mbajtje pushtetin e dështuar. Neti këtë e vendos populli Neti. Fatmirësisht e vendos populli që nuk ka mendjen tënde. E kupton? Është një gjykatës shumë i madh, suprem, sovran. Dakord? Edi Rama Frikacak në mbylljen e fushatës bëri deklaratën për mos të votuar. Frikacaku do shkoj te SPAK, o Edi Frikacak e ke gati për në SPAK, Anila. Një bejte kjo, bejte me rim, vargje, me rim. Po, patjetër, edhe ty të bëj thirrje që mos votosh, Anila, me që e ke mendjen në kënet. Dhe me që nuk ke asnjë, me sa duket, asnjë lloj tundimi që mbase voton për mua dhe për Partinë Socialiste dhe voton bashkë me shumicën për Shqipërinë në BE, mos voto fare. Të paktën mos shko të hidhesh në kënet, se është diçka që nuk është higjienike nga pikpamja as politike, as qytetare, as kombëtare. Ja, kjo është, nuk është higjienike. Fare. Mos shko të hidhesh në kënet atje. Këtë thirrje të bëj unë. Pastaj këto të tjerat ja lëm kohës. Nuk më vjen keq për ato patronazhista që janë nga rrethet, që i bajnë komplimente se nuk e njohin Shkodrën. Por më vjen keq për ata pak patronazhista që janë nga Shkodra, që i thonë bravo. Do ju baj një pyetje, çfarë ka bërë për Shkodrën? Tashti Jolanda nuk e di, po unë them që Shkodra flet vetë se çfarë kam bërë unë me Benet Becin dhe me qeverinë tonë për Shkodrën. E flet vetë Shkodra, boll të hysh, boll të fillosh nga hyrja e Shkodrës dhe nuk ka nevojë fare as të pyesësh njeri, as të marrësh përkthyes, as të kërkosh guid, as të kërkosh parti të shpjegoj, as të duhem unë fare, thjesht leja syve të shohin e të thonë. Që nga hyrja e Shkodrës, edhe vazhdo pastaj nëpër Shkodër, nëse ke kujtesën që ishte një qytet i zhytur në plera edhe në zymti, do ta shohësh vetë se çfarë është bërë. Apo e bani koha, si tu edhe ti, e bani koha.
veriut i vurit traun. Veriut si bani një rrugë, Lezhë mbytet nga trafiku dhe vjen këtu kërkon votën për të diskriminuar veriun. Mirë ti se vjen, po këto që dalin shesh Zef Pjetri, o Zef, po çfarë flet mor Zef? Çfarë flet mor miku im, çfarë flet? O Zef, po si nuk është bëha gjanë veria, po do të fillojmë të numërojmë, po mirë më që po flet për Lezhën, ajo rruga Shëngjin Velipoj. Është në veri ajo, apo është këtej nga jugu? Shëngjin Velipoj, një aks që është premtu, është prit prej shumë vitesh. Po thuma nga Shari është në veri apo është në jug? Milot Baldreni fillon së shpejti, lidhet kontrata për pak. Sa po të shpahet fitusi, se është në proces. Po rruga që shkon deri lart në Vermosh, është në veri apo është në jug? Si thu? Po rruga e Thethit, mor mik, deri në Altë në Theth, e re, e veriut është apo është e jugut? Po rruga Arbrit, si dhe llogarit Dibrën ti, megjithëse Dibra është bërë Tiranë tani edhe mund të thush jo se është rrugë Tiranë, dakord, po ta fal. Po rruga e Lurës, ku shkon, si është? Po rruga e Komanit, është në veri apo është në jug? Po rruga e Dugagjinit, ku është? Dhe këto janë të gjitha akse strategjike për turizmin, përsi atë shfol, edhe s'është bërë kur asgjë gjë. Të gjitha këto janë o të bëra, o kanë tjere që po të flasu. Si bëhet? Si bëhet? Mërzef. Aty ku thua ti tek trafiku në verë, aty është i nevojshëm të bëhet bypassi i Shëngjinit. Edhe projekti është gati dhe edhe bypassi i Shëngjinit do të bëhet edhe do të kemi një të shqirim aty. Por në verë, me gjithë të dyndje turizmit, kështu ndodhe edhe në vende tjera me turizëm të zhvilluar dhe masiv. Kështu ndodhe, Zef. Po tash po shifim në Shkodër në datën 11 dhe ta shohim se çfarë mendojnë edhe të tjerë në Shkodër. Nuk është ai bufa do jemi ne. Po votuam ju përsëri dhe ngre 2 gishta, po pse flet shumë apo ti s'më ke votuar si emër sa dik që ngre 2 gishtat. Ai është buf edhe çfarë bufi, buf kënete, se ka lloj bufash. Po ai kënetës është mos e pyet. Katran me bojë është bufi kënetës. Kështu që është buf dhe nuk e lun topi. Ti ke frikë zgjedhjet ndaj bon cirk çdo ditë Renato. Po pra i kam frikë në fakt se i kanë fituar 9 zgjedhje. Prandaj i kam frikë. Edhe kam unë vetëm një me një margë shumë të ngushtë. Edhe unë ka trem shumë në fakt. Këtë drejt i kam shumë frikë. A e thu këtë punën e ryes në Europë se ashtu e do puna, ma e mush me e qyrikëve se pa ty nuk ka Europë, se për ta kesh me vërtet dhe që thua se pa ty nuk ka Europë, i bi i tjesh qyrik, s'ka se besim ke nojzi, Shaqiri. O Shaqiri e shumë i lodhë, vlla, të ka lodhë këneta, të ka raskapit, qa e në të mua betër më burë. Ti nuk i beson as vetë ato që thua, mirë ata që të vinë nga mbrapa. Në fakt, Andi, unë besoj çdo gjë që të them ty, dhe që ju them juve se po mos besoja nuk do rria 1 minutë këtu, se nuk është se s'di të bëj dhe punë tjera. Me thënë të drejtën, kështu që i besoj dhe i besoj aq fort sa që për këtë arsye përballoj edhe këto lloj ngarkesash jo të vogla, me thënë të drejtën, që të rri, të ulem e të flas si njeri me njerëz që lëshohen këtu si puna jote dhe e disa të tjerëve, por jeni pjesë e kësaj familje, e këtij komuniteti shqiptar, e kësaj bashkësie shqiptare, e këtij vendi edhe juve duhet ju jap kohën
komunikoj, të mund të përpiqem t'ju hap syt për gjëra që i shikoni me syt e bufit kënetës, dhe pastaj ju vendosni vetë. Por që unë i besoj me mish edhe me shpirt, se ndryshe nuk do e gjeja dot fuqinë për të marrë akoma me gjithë këto lloj llafesh e me gjithë këtë lloj llumi. Dakor? Të falenderoj edhe ty, ju falenderoj edhe të gjithëve, sepse na pret një ditë tjetër intensive, edhe me mend në kokë në datën 11, takimi me historinë kërkon që të mblidhemi të gjithë tek 5-a, tek numri 5, tek Partia Socialiste. Kush nuk e bën dot të kapërcim, atëherë le mos ta vëri tek 5-a shënimin, le ta vëri tek një nga kandidatët e listës preferenciale. Një vot aty, se ja kemi dhënë të gjitha qarqeve, grupet, skuadrat, mundësit, i duan të djathtë, i duan të majt, i duan gra, i duan burra, i duan vajza, i duan djem, i duan nga zona e tyre, i duan nga zona pranë, i duan nga si t'i duan. I kanë të gjitha zgjedhjet aty. Dhe nëse pastaj as të nuk e bëjnë dot, mos shkojnë kënet, të rinë në shtëpi. Ju falenderoj shumë të gjithëve.